Mirë, në gjithmonë kemi qenë kurioz për historinë e jetës së tij, e kemi patur në intervista, e kemi patur edhe në Shqipëria Live më përpara, por jo në studio asnjëherë. Ai ka mbërritur në Shqipëri sepse ka disa projekte për të prezantuar, për cilat do të na tregojë diçka më shumë. Bëhet fjalë për Ish-mafiozin dhe antarin e familjes Gambino, Gjon Alite, i cili ndodhet këtu me ne në studio. Duam që ta përshëndesim, përshëndetje. Mirë se vjen. Thank you. Do flasim pakës shqip, pakës anglisht, ai sa mundet edhe Alite që të flas shqip. Mirë në Shqipëri, mirë. Mirë. Po kënaqesh? Super. Super. Kush të pëlqen më shumë? Cili vend? Me shumë, here. Tirana. Tirana. Okay. Tirana të pëlqen më shumë. So, tell us, why are you here in Albania? Pse gjendesh në Shqipëri? Well, these days. I have family here, and people think I only have family in the United States. Pra, ka njerëz të afërmit e tij pra në Shqipëri, jo vetëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës. In Fier, in Gjokastra, in Tirana. Okay, Fier. Everywhere. Yeah, everywhere. Kudo. They are close relatives? Pra, janë të afërm, flasin për kushëri? Yeah. Okay. Yeah, I have my grandfathers, all his brothers, all their kids, they stayed here. Have you always been connected with Albanian and being proud of being Albanian? Yeah, A ka qenë gjithmonë i lidhur me Shqipërinë dhe krenar që është shqiptar? very patriotic. I grew up in a traditional Albanian family Shumë patriot, është rritur në një familje tradicionale. with all my uncles, grandparents in one house. Ku jetoni në një shtëpi pra, xhaxhallarët edhe gjyshërit e tij? Tipike, pak shqiptare. Yeah. Listen to the Albanian music, the Albanian dances, traditions. Okay. Pra edhe është rritur duke dëgjuar muzikën shqiptare. What kind of Albanian music do you like now? For example? I love the shqiptari, so. Qifteli. Qifteli. Se sa po e pyeta pra çfarë lloj muzike shqiptare i pëlqen. And I grew up on my grandfather's lap listening to it. So when I come here, they usually play for me. Është rritur pra në prerin e gjyshit duke dëgjuar atë ndërsa i binte Qiftelis. Interesante. Gjon Alite, but your life, you have so much story to talk about. And people are curious, you know? So you have decided to do some projects. First of all, now you are a producer. Can we call you a producer? And what all these projects gonna be about? Pra, si duhet ta thrasim sot Gjon Aliten, duhet ta quajmë një producent, nëse është duke u marrë me këto projekte? Well, my latest books is Mafia International. Libri i fundit është Mafia Internacionale. And I discuss the relations between other countries and the United States. Dhe flet për marrëdhënien mes Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendeve të tjera. Të botës. And the movie projects are my relationship with my good friend from Denmark, Klaus Malkovich. We're doing a TV series about his life. Dhe bashkë kanë bërë gjithashtu edhe një projekt për mikun e tij në Danimark, in Denmark. Okay, në Danimark, një seri. Një serial për jetën e tij, ëh? But he's very involved with Albania also. He comes here several times. He's here with me now, and he was in Kosovo with me, so we do a lot of traveling together in this country. Pra, udhëtojnë shpesh sepse edhe ai është i përfshirë shumë me Shqipërinë. If I might ask you, why people should read your books and watch the story of your life? Pra, pse njerëzit duhet të lexojnë librat e tu, I them, edhe të shohin historinë e jetës tënde, që tashmë është shfaqur në National Geographic. Yeah. Okay. Well, because first, I grew up as a gangster. I grew up in poverty. I grew up with the traditions of Albania, but I changed my life. Sepse së pari u rrita me traditat shqiptare fillimisht, por e ndryshova tërësisht jetën time dhe u rrita dhe u ktheva, u shndrova në një gangster, pra. Në një mafioz. Në një mafioz. And I understand the international culture, not just in Albania, Europe. Most Americans never really leave America or understand the cultures. I understand this culture because I was raised very European in Albanian family. Sepse u rrita pra, me tradita dhe me një kulturë që në fakt pjesa më e madhe atyre që jetojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës asgjë e kanë iden. Nuk e din. Pra, europiane, ballkanike. So when we did these projects, I always take in consideration the men in this country. I have a lot of respect for them. They're very strong. They're very family oriented. And the women are classy and beautiful women, not just because we're Albanian, but because I really believe this in my heart. Yes? So when we do these projects, I take this into consideration while I'm doing these books, while I'm doing these movies, not to forget our heritage. And I hope I pass the same message to other Albanians.
no matter where we go in the world, we're Albanian first, then American, Albanian first, then German. But we're Albanian first, that's our blood. Pra dëshira e tij është që kudo që qoftë me projektet, qoftë edhe me librat, t'i thotë shqiptarëve që kudo që jemi shqiptar së pari dhe më pas amerikan, gjerman, nga vendi ku jetojmë. But you talk a lot about your personal experience also in the Gambino family, right? And why is that worthy for people to read about that or to watch about that? Your personal experience. Just let me translate for the public. Well, Translate my question. Pra, po e pyes që pse ja vlen që të kuptojnë ose të lexojmë diçka më shumë lidhur me eksperiencën e tij në një familje dhe historinë e tij në familjen mafioze Gambino. Për gjithë ju që mbase nuk e keni dëgjuar, megjithëse është thënë dhe ka dhënë dhe intervista të tjera, John Alite ishte një ndër ata njerëz që bashkëpunoi më pas me drejtsinë amerikane dhe në një farë mënyre ndihmoi dhe në shkatrimin e familjes mafioze Gambino. Okay. Because there's a parallel to my life and the Albanian culture. We were raised in a culture of the Ottoman days, of wars, the Kosovo War, the submission of this country in communism. And in my life in the United States, there were struggles through prisons, through the tough times of poverty and my choices. Poverty, you mean? Choices of how to get out of that poverty. And it's the same thing in the Albanian culture over the years. The struggle and the fights because of being held down, whether it was communism, held down financially. And I try to show the relations and parallel between life and how we can make our life in a good way if we want also, what I'm doing now. Pra ka një paralelizëm në një farë mënyrë, thot, mes jetës në Shqipëri, varfërisë, problemeve, luftrave, sfidave, komunizmit, me atë jetë që ka bërë atje më pas duke hyrë dil nga burgu, problemet me varfërinë edhe atje. Alite, showing to the public all this story and even the story before with Gambino family and everything, are you not scared at all? I got Albanian blood. Pra, sa po e pyeti Flori nëse është i friksuar. Fakti që po rrethejnë gjithçka. Të rrëfesh çdo gjë. Ai thotë që kam gjak shqiptari dhe me sa duket për këtë s'ka frikë. I mean this in my heart. The Albanian people are the toughest, the strongest, the most intelligent. And no matter what our struggle is, we come on top. And that's really, when people ask, where do I get the strength from all the stuff that was on? And I keep saying the same thing. I'm Albanian, we don't quit. Sepse shqiptarët janë më të inteligjentët, thotë ai, më të fortët dhe beson vërtet këtë me zemër dhe para çdo lloj sfide ja dalin mban. Alite, thank you for being here with us. Thank you very much for having me. It was a pleasure. Hopefully we'll have you other times to talk more deeply, in details about the projects you are continuing. I appreciate it. Thank you very much. E falenderuam sigurisht për projektet edhe për këtë bisedë që patëm në fakt në program ditën e sotme. Do ta kemi pse jo edhe herë personazh interesant, ka shumë për të folur me të. Dhe ne kemi shumë pyetje për të bërë. Po tash mos kemi fare kohë. Kështu që miru pafshim, kalofshi bukur, ne shihemi nesër, më pas është edicioni informativ. Kështu që pas ditës të këndshme që të gjithëve.